Kjo urë mbi lumë që lidhjet fshatra në bashkinë e Poliçanit rrezikon prej vitesh jetët e 3500 banorve, të cilët janë detyruar të kalojnë çdo ditë në të. 6 vitet e fundit ura ka degraduar totalisht dhe është drejt shkatrimit të plot. Në bazamentin e urës kanë mbetur shumë pak drasa dhe për të kaluar mbi to, duhet të mbahesh mbi telat anësor, duke rrezikuar seriozisht të përfundosh në lumin e rrëmbyeshëm. Në ditët me rreshje, lumi që përshkon fshatin Brakull ka prurje të mëdha dhe kalimi mbi urë është tuajse i pamundur, por banorët rrezikojnë edhe fëmijët duke kaluar në anën tjetër, lidhja e vetme me shkollën dhe qytetin. Ata pohojnë se gjendja e shkatruar e urës i ka izoluar, duke detyruar të mos mbjellin me stokat bujqësore, e vetme mënyrë jetese për këto zona. Nga do idhemi, fëmijët ku do t'i çojmë, me ç'a t'i kalojmë këtu, do rimëroje. Tokat po na rrim bosh, s'kemi mbjell asnjë. Nuk kemi me qa ushqemi, vuajm shumë në dimër, fëmijët i jedhim kalipeq. Kalipeq që i nxjerrim këtej ata në urës. Në tokën i kam për te lumin, edhe tër prodhime që kemi andeja, aq vuajm sa s'ka ku dhe me. Me të ngritën kra, i marë me traktor që andeja, me, ashtu, i bja ty, ngre kra, jetë këtu të ura, i qoj pas te fabrikë. Kuale 7 vjeq, e njeta gjeshtë, vjen 5 rasa, vjen 5 dit, prap, voajm për një urë, sepse ajo është e vetmja mënyrë si për fëmijët që kalojnë këtu që shkollohen, ashtu edhe për tokat bujqësore që ka të gjithë bashkëshkatarët tanë. Duhet me do e mos si të bëhet një urë. Të lodhur nga sakrificat e një jete dhe rrezikut që ju kanoset, banorët kërkojnë ndërtimin e një ure me standarde. Kemi një jetë të tërë që e vuajm. Na kanë fëmijët në lumë mezi kemi nxjerr. Ura tër jetën e prishur, s'është jetë kjo për neve. Ju lutemi shtetit na ndihmojt, na i bëj këtë urë. Ne kërkojmë të bëhet një urë, po të bëhet urë me jo me drasa kështu siç është. Drasa i vjen prapa ta, po prapë të njëjtë gjë. Neve dom të bëhet një urë për të kaluar mirë. Neve e vuajm siç kemi votur në ato vite që ka qenë që kam qenë në vogël edhe sot të njëjtë gjë kemi. Ura e ndërtuar në vitin 1964 është riparuar pjesërisht disa herë nga bashkia e Poliçanit, por asnjëherë nuk është mundur të shmanget rreziku se mos përfundojë në lumë, frikë me të cilën banorët duhet të përballen çdo ditë.